Romët e rrugës së Kavajës do të jenë pjesë e progres raportit që zyra e BE-s në Tiranë do t'i dorëzojë Brukselit në tetor. Ambasadori Ettore Seku e tha qartë se fati europian i Shqipërisë varet edhe nga respektimi të drejtave të tyre. Protection of Roma communities and Egyptian communities rights is one of the key priorities. Siç e thash, pra mbrojtja e të drejtave të komuniteteve rome dhe egjiptiane është pjesë e prioriteteve kyçe. And obviously the situation will be reflected in the progress report that will be issued mid-October. Dhe natyrisht që situata do të vlerësohet dhe do të pasqyrohet në raportin e progresit që Komisioni Europian do të nxjerrë këtë vit në mesin e tetorit. And we are in the process of writing this progress report. Dhe ne jemi ende në procesin e shkruarjes së këtij raporti, e hartimit të tij. Deklarata e Sekuit erdhi në përfundim të një takimi të organizuar nga avokati i popullit Tigli Totuzani, ku përgati 2 orë përfaqësues të organizmave ndërkombëtare dhe shoqata për të drejtat e njeriut theksuan nevojën e zgjidhjeve afatshkurtra dhe afatgjata për romët. Në takim mungonin institucionet vendimarrëse, si shpjegoi Totuzani. Asnjë nga institucionet tona, ne jemi institucione propozuese, ne nuk jemi njerëzit që as ja krijojmë hallet qytetarëve, por as jemi ne që ja zgjidhim. Hallet e qytetarëve krijohen dhe zgjidhen nga administrata publike. Institucionet si avokatit popullit janë ndërmjetës, janë institucione oponente, themi, qytetare, në mënyrë që këto institucione të nxiten më tej drejt mirë qeverisjes dhe humanizmit. Por avokati popullit nuk mund të ndryshoj institucionet që ka përballë. Për atë administratë publike, ne mundohemi të nxisim. Një grup prej mbi 30 familjesh rome protestojnë prej ditësh kundër prishjes së ambienteve ku jetojnë pranë zonës me emrin Pallati Meshi Gjeta në Tiranë. Si përfaqe në fjalë, është dhënë për ndërtim nga pronari i lishëm i tokës.